Pas një odiseje rreth 12 orë, ish deputeti Alqi Blako, i vënë në akuzë për korrupsion dhe shpërdorim detyre, është vendosur rreth orës 3:30 minuta në drejtorinë e policisë së Tiranës. Më 29 mars, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion i kërkoi kuvendit lejimin e arrestimit të deputetit të Partisë Socialiste, Alqi Blako, dhe një ditë më pas, Blako e dorëzoi mandatin e deputetit. Prej mëngjesit të ditës së djeshme, vëmendja e mediave u fokusua pranë shtëpisë së tij për një arrestim direkt sipas urdhrit të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Por, pas disa orësh, ka rezultuar se Blako nuk ishte në banesë. Më pas, e gjithë vëmendja u përqendrua tek drejtoria e policisë. Nga i qast nisi një ping-pong postimesh e reagimesh që tregonin se ish deputeti kishte marë aratin. Dyshimet u përforcuan nga terri informativi i policis, por edhe nga një postimi bërë nga avokati i ti Sokol Hazizaj, i cili përshëndeste ndjekësit me një foto nga avioni. Të gjitha këto hamendësime shtuan dyshimet për një aratisje të mundshme të Blakos për t'ju shmangur drejtësis. Ish deputeti Partisë Socialiste Alqi Blako tashmë është i arrestuar në drejtorinë e policisë së Tiranës. Të gjithë kaosin e krijuar një ditë më parë, nëse Blako ishte arrestuar apo aratisur, policia e shtetit dhe SPAK u munduan ta qartësojnë këtë të premte me dy njoftime zyrtare, disi kontradiktore, duke lënë sërish pikë pyetje mbi arrestimin e Blakos. Me anë të një njoftimi në orët e para të mëngjesit, policia sqaroi se Alqi Blako ishte vetë dorëzuar konform detyrimit ligjor për zbatimin e masës së sigurisë, arrest me burg. Drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit informon publikun se përkundër disa lajmeve të rreme mbi arratisjen e shtetasit Alqi Blako, ky shtetas ndodhet në drejtorinë vendore të policisë Tiranë që prej mbrëmjes së djeshme. Sqarojmë se shtetasi Alqi Blako është vetë dorëzuar konform detyrimit ligjor për zbatimin e masës së sigurisë arrest në burg, lëshuar dje nga GKK, thuhet në njoftimin e policisë. Por SPAK ja faturoi policisë faktin e vonesës në arrestimin e Alqi Blakos duke shpjeguar me detaje procedurën, madje edhe kërkesën për ta mbajtur nën survejim ish deputetin e Partisë Socialiste. Gjykata e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar ka caktuar masën e sigurimit arrest në burg për shtetasin Alqi Blako. Vendimi është vënë në dispozicion të prokurorisë së posaçme në orën 15:30 të datës 31/3/2022. Në orën 15:45 të datës 31/3/2022, vendimi gjykatës për caktimin e masës së sigurisë ndaj Alqi Blakos i është dhënë për ekzekutim policisë së shtetit. Vendimi është ekzekutuar nga policia e shtetit në orën 03:30 të datës 01/4/2022, thuhet në njoftimin e SPAK. Blako dorëzoi zyrtarisht mandatin e deputetit një ditë pasi prokuroria e posaçme antikorrupsion kërkoi arrestimin e tij. Tashmë pa imunitet, Blako do të përballet me drejtësin për akuzat e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës, që bazuar në hetimet e SPAK e implikojnë atë si të dyshuar në aferën e inceneratorit të fjerit. SPAK këmbgul se Alqi Blako, me veprimet dhe mosveprimet e tij, ka qenë djeni të plot të vlerësimit të shpronësimit në kundërshtim me ligjin. Si rjedhoi sipas SPAK, në bashkëpunim me ish ministrin e mjedisit të arrestuar, Lefter Koka, Blako ka lejuar ardhjen e pasojës që ka sjell shkaktimin e dëmit prej 16 milion lekësh. Ish deputeti socialist, nëpërmjet një reagimi në Facebook, mohoi akuzat, teksa u shpreh se do të sqaroj të vërtetën përpara drejtësisë.